Zidin të një këpushtri. Jepen dhe këtorë ta barës 2i plus 3e. B barës 3i minus 4e. C barës 5i minus 1e. Dhe zidin dhe këtorëve A plus B. Edhe dyta 3B minus 2C. Të zidin. Atere, kemi një vektorial. Eshtë i barabar me 2i plus 3e. 2i plus 3e. Ku i dhe je janë vektorët njësi të boshteve koordinativë. I eshte vektori njësi i boshtit ox, kurse je eshte vektori njësi i boshtit oy. Atëre, nëse do të shprehim në koordinata, vektori a mund të shkruhet dhe kështu, në si vektor shtyllë, 2, 3. Pra, abshisën e ka 2, kurse koordinatën e ka 3. Marim vektorin B. Vektorin B është 3i minus 4i. 3i, pra, i shprehur me anën e vektorve njësi, aji është 3i minus 4i. Në koordinata, vektori jepet kështu në shtyllë. Jepet 3 minus 4, pra abshisa është 3, ordinata është minus 4. Nërsa, vektori C, i cili në anë vektorve njësi të boshteve koordinative, jepet 5i minus 1, tesë her vektorin 1 minus vektorin 1. Në koordinata, vektori C, ishte vektori B, vektori C, do kjetë 5 minus 1 koordinatë vektorice. Tani, dihet nëse një vektora ka koordinata x, y, ka abshisën e ka x dhe ordinatën e ka y, atere gjatësia vektorit a ose moduli vektorit A, jepet në në formulësën e 4 x 4 plus y 4. Atëherë, fillojmë tani kërkesën e parë, vektori A plus B. A, në kërkesën e parë, vektori A plus B. Barës. Vektorin A e kemi 2, 3. Plus vektorin B e kemi 3 minus 4. Paras. Për të gjetur koordinatat e vektorit që unë mbledhi, abshisën e vektorit parë me abshisën e vektorit dytë, dhe pasaj ordinatën e vektorit parë me ordinatën e vektorit. Kështu që do kemi 2 plus 3, dhe tjetëra 3 plus minus 4. Plus 3, barës 5. 3 plus minus 4, vjeqenje më të manit minus dhe zbritën 4 i 3 një. Pra, vektori A plus B pas ka koordinata 5 minus 1. Tëni, pushimi kërkon gjatësin e këti vektor. Atere, moduli vektorit A plus B, moduli vektorit ose gjatësia, do tjetë në një 4 ore, 5 në 4 orë, plus minus 10 në 4 orë, të marës. 5 në 4 orë, do me thënë 5 e 5, me 25, me një 4 orë, me 25, plus minus 10 në 4 orë, me një, minus 1, minus 1, me një. Barës, me një 4 orë, 28. Pra ka kjenim modulin e vektorit A plus B. Tëni të njejmë gjatësin e vektorit 3B minus 2C. Gjejmë njerë vektorin 3B. 3 e vektorin B. Barës. 3 e
Vektorin B, ja, ku e kemi vektorin B, 3 minus k. 3 minus k. U shumëzojmë një numër me një vektor, shtyll, atëre mi aton të shumëzojmë se cilën prej koordinatave me atë numër. Atëre do jemi. 3 her 3, 3 her minus 4. Baras. 3 her 3, 9. Plus me minus, minus. 3 her 4, 12. Pra vektori 3b, pas ka koordinata 9, minus 12. Dënjim dhe vektorin 2c. 2c. Baras. 2 her. Vektorin c, ja ku e kemi, 5 minus 1. Atëre koordinatat e ti janë 5 minus 1. Edhe këtu, për të gjithër koordinatat e vektorit 2c, një aftën shumëzojmë 2-shin. Njerë me 5, njerë me minus 6. Atëre 2 her 5, 10, për bëjmë për njerë shkëtë, 2 her minus 1, minus 2. Pra, vektorit 2c, pas ka koordinatat 10, minus 2. Të rejdejmë vektorin 3b minus 2c. Atëre, 3b minus 2c, 3 vektori b minus 2 vektori c, baras. Nëntë minus 12, minus 10 minus 2. Këtu, ose zbritjen e kthejmë në mbledhje duke zvendësuar atë vektorin e dytë me të kundërtin e tij, ose i zbresim direkt këto. E njëjta gjë është. Dhe do dalë. Kjo do dalë 9 minus 10. Kurse kjo do dalë minus 12 minus minus 2. Bas, 9 minus 10 bëjnë minus 1. Kjo bëjnë 2. Minus 12 plus 2, minus 10. Ka që kënë ka vektori 3b minus 2c? Do më thënë koordinatat e ti kënë ka minus 10 dhe minus. Atere, gjatësia e ti, 3b minus 2c në modul, do tjetë e barabart me rejnë 4 ore, minus 1 eshin e 4 orë, plus minus 10 në 4 orë. Atëherë baras, minus 1 eshi bën 1, në 4 orën, 1 plus kjo bën 100, minus 10 dhe minus 10, baras, dhe një 4 orën, 101 eshi. Ka që lemi këta, ose me një makinë logaritësa, mund të gjejmë vlerën, një vlerë të trafër të rrenjës 4 orën të 101 eshi, që mund të jetë të diku atje 10.0. 0-1, diqka arë. Me kjera një 4 ore në qindë, se shë dhjetë, kjo e në qindë e njështë do tjetë pak me madhe. Kaqë, lidhur edhe me këtë ushtri.